Rikthehemi përsëri drejt për drejt, është një tjetër prononcim për median, është Marash Lovu. Dhe dorë gjyqësor, i cili thotë gjykata e lartë, është po themi një gjykatë në vlerësim të ligjit. Me qëllim po themi që gjykata të kishte gjithë dokumentacionin e nevojshëm që të shqyrtonte këtë kërkesë, seanca e sotme u shtypur në datën 30 prill, që të administrohet dhe vendimi i zbardhur i kolegjit civil të gjykatës së lartë, sepse në kohën kur është kërkuar ky vendim, nuk i është vënë në dispozicion gjykatës së Tiranës, sepse siç e dini, zbardhja e vendimit të gjykatës lartë mori një kohë të caktuar për shkak se njëri nga anëtarët të trupës ishte në kushtet e pamundësisë shëndetësore. Ajo që ne presim nga ky proces është një shqyrtim i shpejt, është një reflektim i shpejt nga ana e gjykatës i asaj që është sot realiteti faktik, politik dhe juridik i Partisë Demokratike, ku qartazi zoti Lulzim Basha nuk është kryetari i Partisë Demokratike dhe nuk mundet që drejtimi i Partisë Demokratike, legitimiteti i forcës më të madhe opozitare në vend, të varet nga një vërtetim që merret me 200 lek nga zyra regjistrit partive politike. Është një absurd, të cilin po themi qof ligjor, qof politik, që gjykata rrethit gjyqësor Tiranë do duhet ta rregulloj një orë më parë. Kjo është arsyeja pse Këshilli Kombëtar, zoti Bardhi veçanërisht në aso kohe, ka adresuar këtë kërkesë të gjykatën e Tiranës në mënyrë që të fshihet emri Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike dhe regjistri i partive politike të pasqyrojë atë realitet që gjithë e dinë, të gjithë e njohin, që sot që flasim as me votë antarësie, as me vendim gjyqësor dhe as me legitimitet politik a juridik, Lulzim Basha nuk është më kryetari i Partisë Demokratike. Në pak minuta më përpara i pyetur përfaqësuesit të zotit Basha than tekstualisht që Këshilli Kombëtar nuk ka legitimitet për të përfaqësuar partinë edhe në mungesë të kryetarit dhe nuk kryetarëve të saj. Cili është qëndrimi juaj në lidhje me këtë pikë? Pyetja për kolege do ishte kush e ka legitimitetin për ta përfaqësuar partinë në kushtet kur kryetari i partisë ka dhënë dorëheqje? Askush. Në kushtet kur katër nën kryetarët e partisë kanë dhënë dorëheqje? Pra i bie që Partinë Demokratike as nuk do ta drejtonte njëri dhe as nuk do ta përfaqësonte njëri në raport me të tretën. Ndërkohë që kolegët harrojnë ose bëjnë sikur harrojnë që ky Këshill Kombëtar që ka investuar gjykatën është i vetmi Këshill Kombëtar i cili është regjistruar me një vendim gjyqësor të formës së prerë. Pra nuk ka asnjë lloj diskutimi për legjitimitetin e këtij Këshilli Kombëtar që është zgjedhur në Kuvendin Kombëtar të 17 korrikut 2021. Këshill Kombëtar që ju e kujtoni, sepse i ndiqni nga afër zhvillimet e Partisë Demokratike, është votuar edhe nga zoti Berisha, edhe nga zoti Basha. Dhe vendimi për këtë Këshill Kombëtar ka marrë formë të prerë. Statuti i Partisë Demokratike, qoftë statuti i zotit Basha, qoftë statutet e mëvonshme të miratuara, e thonë në mënyrë shumë të qartë, në nenin 44.1 të tij, që Këshilli Kombëtar është organi më i lartë vendimarrës i partisë dhe drejton partinë politike ndërmjet dy kuvendeve. Qa do thot kjo? Do thot që Këshilli Kombëtar ka autoritet dhe është organ më i lartë vendimarrës se edhe vetë kryetari i partisë, se edhe vetë nën kryetaret, se edhe vetë sekretari i përgjithshëm po doni. Kështu që Këshilli Kombëtar i gjendur në kushtet, kur partia nuk ishte kryetar në detyrë, kur nuk ishte nën kryetar, sepse gjithë ta ishin dorëhequr me dorëheqje të bëra të ditura publikisht, vendosi po themi që të marrë efektivisht drejtimin e partisë politike dhe të përfaqësoj Partinë Demokratike në të gjitha ato procese ligjore po themi që kishin bënin me emrin e saj. Dhe nuk mund pranonte Këshilli Kombëtar që në regjistrin e partive politike të figuronte si kryetar edhe sot një njeri po themi që përpara 2 viteve në 21 mars 2022 ka dhënë dorëheqje publike. Pra Lulzim Basha doli përpara mediave, përpara kryesisë Këshillit Kombëtar dhe grupit parlamentar dhe tha: "Unë dërhiqem si kryetari i Partisë Demokratike për t'i dhënë mundësi partisë bashkohet e kështu me radhë." Besoj kujtoni deklaratën e tij. Tani zoti Basha duhet na thotë atë deklaratë e ka bërë apo po themi ka qenë gjitha një mashtrim. Aq më tepër po themi që ju e dini që në zgjedhjet e 14 maj 2023 Partia Demokratike në fletën e votimit ka pasur për kryetar nën kryetarin e komanduar zotin Enkelejt Alibeaj. Pra konfirmon edhe njëherë që zoti Lulzim Basha nuk ishte efektivisht kryetari i Partisë Demokratike. Dhe nëse ai ishte kryetari i Partisë Demokratike, megjithëse i dorëhequr, megjithëse dorëheqja e tij e njohur nga KQZ-ja, megjithëse po themi e njohur kjo dorëheqje edhe nga kolegji zgjedhor gjyqësor, pse duhet bënte zgjedhje për kryetar
ku vdiq vrau, po themi, 60.000 antar Partisë Demokratike për të zgjedhur vetë kryetar në 29 korrekt të vitit 2023. Pra të gjitha këto fakte provojnë qartazin e fakt për publikun dhe për gjykatën që sot nuk ka asnjë kuptim më që në regjistrin e partive politike të vazhdoj të figuroj emri Lulzim Bashës si kryetar i Partisë Demokratike. Se bën ping-pong me vendimet, përdorin në seanca të ndryshme apo për kërkesa të ndryshme vendimet të secilës prej tjetrës. E fundit është ajo e gjykatës së lartë që pavarësisht se e hodhi poshtë vendimin e apelit e riktheu dhe ka ngecur aty, çfarë pritshmërie keni dhe një apel nëse i takon afateve? Konstatimi juaj është shumë i drejtë, në fakt çështjet ligjore dhe gjyqësore të Partisë Demokratike kanë 3 vite që zgjasin kur do duhej të ishin mbyllë me kohë e me vakt. Edhe shtyre që ka përluar, qovë gjykata e Tiranës, shkalla e parë këtu pas nesh, qovë gjykata e apelit, apo edhe gjykata e lartë, janë krejtësisht të parësueshme dhe krejtësisht antiligjore. Kjo çështje, po themi, duhet të kishte marrë fund, gjykata e apelit tashmë e ka gjithë mundësin, pas i rëzbardhë dhe vendimi gjykatës e lartë, që të zilë përfundimisht çështjen e legjitimimit të organeve të Partisë Demokratike. Prandaj, e ri përsëris thirrjen këtu përpara jush, ashtu siç kanë bërë edhe gjithë leadershipi i sotëm i Partisë Demokratike, që gjykata e apelit të mblidhet dhe një orë më parë të marrë një vendim përfundimtar lidhur me fatin ligjor dhe gjyqësor të Partisë Demokratike. Për këto sot është shumë e qartë kush përfaqëson shumicën e antarëve të partisë, kush përfaqëson shumicën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe nuk ka asnjë lloj dyshimi, po themi që gjykata e apelit nuk duhet ta mbajë më këtë çështje peng, sepse po mban peng fatin e forcës më të madhe opozitare në vend, fatin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Faleminderit ju. Prononcim për media të nderuar shikues, ndërkohë që do të ndjekim Osman Stafën tani në raportimin e tij. Osman, përshëndetje, të kaloj linjën. Nisi da përshëndetje, ashtu siç edhe e dëgjuam, ditën e sotme u zhvillua seanca gjyqësore në sajt të kërkesës që kanë bërë rreth 6 deputet të grupimit Gazmend të Bardhit, ku kërkojnë çregjistrimin e Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike referuar vendimeve sipas tyre të marrë nga Këshilli Kombëtar i mbledhur nga Gazmend të Bardhi. Gjyqtari mori në shqyrtim temi situatën, çështjen e dokumentat të cilët ati i kanë shkuar dhe vendosi që seanca të shtyhet për në datën 30 prill në orën 11, pasi kërkoi dhe vendosi që të dispononte vendimin e gjykatës së lartë sa i takon çështjes së vulës së Partisë Demokratike. Vendimi i gjykatës së lartë tashmë është bërë publik, pasi është zbardhur dhe gjyqtari kërkoi ta disponojë atë në mënyrë dhe rrugë ligjore dhe më pas në seancën e datës 30 prill në orën 11, ai do të vendosë më tej për legitimitetin e organeve të cilët kanë kërkuar për çregjistrimin e Lulzim Bashës si kryetar i Partisë Demokratike. Sa kaq ditën e sotme në këtë seancë ishin të pranishëm edhe dy përfaqësues të Lulzim Bashës, Indrit Sefa dhe Rezart Ktupi, të cilët për cilët gjyqtari i seancës nuk ka vendosur ende nëse do të jenë pjesë e procesit, pra ti legjitimoi si pjesë të procesit të seancave gjyqësore apo jo, ai pra gjyqtari kërkoi dhe deklaroi se ky do të ishte një vendim që do të merret më vonë sa i takon pra pjesëmarrjes së tyre në seancat gjyqësore.